Zoti Basha, kryeministri Rama ka deklaruar që i keni kërkuar pushtet në tavolinë njëri ju njëri. Çfarë ka të vërtetë në këtë deklaratë? Marrëzhi dhe gënjeshtra për të mbuluar panikun që kanë bërthyer nga ajo që di çdo shqiptar, që Edi Rama mbahet në pushtet vetëm përmes bashkëqeverisë së tij me Krimin dhe se përmes presionit të qytetarëve, të opozitës dhe të faktorit ndërkombëtar, themelët e këtij pushteti e kësaj bashkëqeverisë me Krimin po tronditen. Kur nuk kam kërkuar dhe kur nuk do të kërkoj pushtet në tavolin, as pushtet me dhunë. Partia Demokratike dhe koalicioni ynë do të vi në pushtet me votë lirë. E ani brenda të dëgjoni.